O, me ma qaka, nxirë telefonin! Nuk je mirë të marrë ambulancën telefon. Po jo, më jo, dhe ti tani, po më duesh për një punë. Më seriosisht e ke, më morë në telefon, më duke emergjente, kam lënë xhiri me në durrës që erdha këtu. E po mirë mos e sprejt puna, tani më gjo këtu. Ka filluar nipi dafinës punë në një kompeni, shumë të mirë që flitet gjermanisht. Më mami, sa herë ta kam thënë, nuk dua punë. E po nuk e kam për ty, më e kam për vllajin tënd të vogël. Pastaj ku di të flasësh gjermanishti? Okej, okay, pra po unë qa hy këtu. Merit sa në telefon, të keqe mami, pyetin qik. Më falë, po nuk i merë do të vetë në telefon, unë centralist jam? E po ka turpa i me të keqe mami, si kur nuk e diti. E kap të ndjeshëm qunin unë, ti i e bgojnës këshu, laka laka, nuk e ke problem. Aha, ma jep numrin. Ja unë dhërot keqen mami, se e ka shënuar dafina këtu. Edhe kjo kompenia quhet GH. Okej, okay, okej. Okay. Alo? Gë dialog, si mund t'ju ndihmoj? Përshëndetje, si jeni mirë? Jam i interesuar të di më shumë për ofertat e punësimit në kompaninë tuaj. Ne jemi një kompani gjermane që ofrojm shërbim klienti për agjencitë turistike gjermane dhe zvicerane. Agjencitë që ne punojmë janë më të mëdha në Europë dhe lidera në vendet gjermanisht folëse. Gjithashtu bashkëpunojmë me agjencinë ndërmjetëse për makina me qira dhe ofrojmë dhe ndërmjetësimin për agjenci turistike me kompania ajrore dhe hoteleri për të krijuar paketa për turistët. Qa të tha? Ofrojnë shërbime klienti për paketa turistike. Sa mos qeshin drogore? Po qa thua, mo jenë të rezi? Më falni? Jo, jo, nuk e kisha me juve, më falni. Po pagesat si janë? Pagesat janë shumë konkuruese në treg. Pakuaj mirë. Kam nevoj për në një përgatitje fillestare? Mjafton të dini gjermanisht dhe ne bëjmë trenimin i cili është i paguar. Po, çfarë tjetër ofron kompania juaj? O lëri mori këtu kur është rroga e mirë, s'ka rëndësi të tjerat. Kemi shumë aktivitete si team building, happy hour, festa mujore, konkursi që japim çmime, ambienti është shumë friendly dhe ka shumë bonuse. Okej, okay, një sekond të lutem, që ka kompani shumë e mirë. Po jemi të interesuar. Domethënë jam i interesuar. Mund të lëmë një takim tani ose mund të dëgjohemi sërish për të lënë një takim? Po, do pyes, do ta mendoj edhe do t'ju telefonoj sërish për të lënë një takim. Okej, okay, pa problem. Miropafshim. Ja kalofsh mirë Alex. Wow, miropafshim Alex, më duket se më njoh moj. Si ju rëti njoh? Po ku di unë më tha miropafshim Alex, më njoh nga zërja, ku ta di unë se ça? Se mos më prish punë çunit? E po ku ta di unë, ma ty të rrof çuni vogël ty, se unë le ti lë unë xhirime në durrës, le ta lëm profesionin tim, mjafton çuni vogël ty. U pika, ty edhe ato vllaku tënd, se ja urdhro, ja sheshi ja me i dani. E kuptoj tjetra direkt që ishe ti në telefon ti aktori pa. Pika tani.